Mos a dat, doctorii au dat, unde pe Castellan mos succese. Film ca da dales, mă tot poște publicul. Vamos a decir nunca. Vamos a cambiar. Nada. Ya no se me acuerda. No fue fácil esta historia. Gja vitit 2021-2022, gja trilerimit të rejnit për këtë pjesën ku ishmi sipër atje, ku i këshirë luginat për shfoqet kromit, kemi hasë këtë koridor, si pas gjitha gjosa, kjo është një koridor hullumtu se pushin se dimenzionet janë vogla, i viteve të mas luftës dytë vëtërore, me siguri vitët 50-60, edhe jemi fut atër këtë koridor për të rilevu, edhe po geologjin se çfarë përmbajtje ka. Kë e kemi vrejtë se është koridor hulumtus, edhe në pjesën ballore pas 100 metrave, kthehet në dy hëm nga 50 metra dhe i ka të vendosë në dhëmat e shpimit. Ato dhëmat e shpimit do t'i shohim edhe vrimat e shpimit ku i kanë bërë mirë, po si mas gjitha gjosa këtu nuk kanë gjetë trupa zerore. Po mirë, po është një koridor që dhe më thonë vetëm më shfrytëzu për holumtime. Për holumtime. Këta është do të vazhdojmë të më tjerë. Këta në po vazhdojmë koridorit. Këta është ujma pata. Po jam në zekon ka. Mosë ka shimi koridorit, a ka minerale në shka? Shumë me masona e fërkem e arushës. Ha, sa të bëjmë lahtë me në arushës. Ka në komeni mjë më lakë. Ka në thonë kjo në komunë e Kaçanikut, e Elezanit. Lalo, shka do ka që një pjesë që të një mineral ti? Ka fi? Kën është pike ujit. Pike ujit, pa. Po ka pa. Ndryqu, po shka ndryqës. Qa, mund me pas të ne kemë, mund me pas lakuriqa, pa. Që e përshemë kjo pjesë këtu. Këta mund tjetë një damor i bërë. Lale mos në vi ma në bërë të takë më. A da ti më rinë në dërë të me të takë të parë. Këto janë shenja, për që janë gjërgëm dryshën që kanë hy këtu, dhe i kanë kandon shenja që kanë rilevu. Pa rilevu. Alam mund të nëma për të ma të qafi. E, mire e kom bo që e këva hirmi, na? Se me më doka kriska. Ja, mi bëzër dhe. O një jam pak një pak një trejnë ka nesë me i se si rëtë për të këtës. Në banë, me hirmi në këto kunime, në të fërë. Pa, pa hirmi, pa. Pa, pa hirmi, pa. Pa dekore. Pa. Ka në konë një malë, të më do këtu, këtu, të ka, të Kë koridore e nalë afër 2 metra. Lërëtësia është përshirë të tashë më shku është, po në sigurinja një 2 metra i ka pasë. Pa, pa. Në shërë në rritëm. A, sa mje që e kam hirë, mi që... E të atë shëmë që të abrimi të? E kjo... Sa në kje shkimi? Këto edhe në vrima, kër e kanë qirë koridori. Pa. I kanë mush me ekskluziv, për me rohë shkombi, me e këtë shkombi. Pa. Që si vrima janë. E ato që si kanë mush, të është nesi. Pa. Shqipë. Pa. E qatë kanë amësorë.
A shumë di shka minera s'ka s'ka një ditë? Ja, s'ka një ditë. Të mamë pas ka shku puna e kotë? Puna e kotë, ju shku. Po në konë, zderë hullumtimi, nuk është i kurë. Se? Po? Se edhe nëse nuk e gjonë, pakten e dhe që kjo zonë mos s'ki shka lirë. As punime tjera më në banë këtë zonë. Po? Në konë nuk o konë e kurë, asaj. Po, pa ka ndemë. Sana çiş poşi tok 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 paskani er tüm dar ne pas taşemi ta çak tok tok ya to ya çato şkam bete ne hans burgite mi po kjo mosa çi poşice e bor zakonisht mosa ne këty ne ultravazeve dominon magnezi magnezi taşemi këtu ne çel po pjesa magnezi po azamos çada këtu pjesa magnezi kemi karbonat magnezi karbonat magnezi nalamos. Ia ce așa să pară. Ce ești căsăt ca clit că ne-ai? Ce ești căsăt ca clit că ne-ai? Tom, pe ce anche canal mie mi-a mers numele de film, Tom. A, așa că și cum o zică. E chiar ta așa două că după acum, pa. Oh, taș, lăleși mări. Pa, e vorbe, pa. Mështë t'i t'ashtë t'rita shumë. Qërë, përshamu minërë. Me dëshmume që jam, shkëm ju trafa se këshe kja e gjelur të këtu. Pa? Gjyre e gjelur. Gjyre e gjelur është mineroli kryesor formun si ultrabazike, olivina. Olivina. Cële përbohet pe dy komponenteve të hekurit, nëse se ke harrupi kërë. Gjyre e mavunën. Fajelet dhe fosteret, janë hidroksidet të hekurit. Në më thonë, olivina është treguse që këta janë shkëde ultrabazik. A kanë të janë dhe kanë? Jo, nësë janë të mirë të që. Asëve, jo. Filë interesant për vjenë që ima funa, pa ma vëmë matë mija që këmë vëmë dhe kësat, që këmë ma hilmë me vetë. Shpesh. Je hilmën. Hilmën. Shemë dhe mjë skolte. Në le busë. O ne, vazhë, këllë. Dhe dhe papina më në në. Pa, më rinë të. Dy krahë, jena ka një 40 metrë. A pas edhe krahë? Da, po. Më thonë, kja drejtë që kemi një dhe i kam edhe dy krahë, mojtë atë gjallë, dhe? Da, po. Ta, shpresaj që do të nga... Ta, shkëmbej të ultrabazek, jam shkëmbej mamatik, edhe kjo, apshet, jam qëndrushën, jam... Prandaj edhe kjoj koridor për jatë heri, dhe më thonë nuk ka levizë, jes. Asë si ka me, si asë hapë dhe ka me, pa. Jam dhe që ndrusha. Mos këtë pa dritën me avën tjetër që e kinë krye, në kohë ka pa një është të me shkymë, se pa përna sësë tjetë. Po, njëtë nuk pengën, pa pa më në djetë për hukë. A, më në djetë. E kemi si rezervë, pa ta kuptoj publikët e në andë me pasë kujtjetër, se kemi edhe sa... Rezervë. Po, do të me pasë rezervë, e mos me pasë për problemi këthimin. Dhe qarë në fund, ota. Dhe ta shtu përfundon ki krajit? Po, kjo kryës të ure përfundon, ta shkëllojnë dy koridore të vendet ku kanë shpu. Bardaj. Ndo shpinë. Në që e kështë gjithë të më në këtu. Mjera nësë. A shë e këtu ma gjanë që është. Pa. Kjo ka qenë me sigurija të herë e vëvëm e shpinëve. Pa, pa me shpinëve. Pa, e kanë zgjeru dhe më thonë. Pa, dhe këtu të është ashoj, mos për gjemë. Ndo një vërim të shpinëve, qërë vërim të shpinëve, e shikon? Pa. Në bo shpinë aty. Mm. U kone shpinë tjetër të shumë, se ka posë qëllë anë. Mërë, a dritëm, pa. Që këto? Pa. Ta shkëta e mjënës tjetër, e shë shpinën që vazhdo në shetje. Pa, pa qërë. Qërë. Mirës.
Tash të... Shkon... Shpime vertikale. Vertikale. Hulumtuse. Hulumtuse. Tu i kanë zirë bërthomat me siguri edhe pas ta i kanë bo analizat. Të që të po, fitila, da? Po, për me po pranin. Shpime tjetra. Që këtu? Pra. Nu am dat așa mi le că ta faci de că ia că tu po că se îngheaș mai pac ia. Ia structura că mendura. Sa sa cu bic am pat me, vetă me, sunt un milion. Ia dot. Profile. Sa vă spuneam, logarite de jasia, profile, dar nu se propune profile de rezacite, sau mitracop. Po, po ceartă, po. Po, are fișa specifică materiale ce înțe. Po, exact. Saton, po. Să văd tu cu două coține de un etiket. Po, nu e de ce pată. Nu e coltra mea. Po. Ce pe biese na B 20 metra kat kena e sprej aty ku këtënëm djela, ta shofër 50 metra. Ma, dikën pas të pasilet rrugën 200 metra, 300 metra, me kraj tjetër që këtë me. Pa mos të alë që të të shumë që shumë erozione, pa që dherë të shumë. To, janë, të shumë, të madesht. Pa, janë shumë. Janë shumë, gradualisht janë shkut, edhe kanë rrugë. Pa, ta shtë jo do ka pa me pak me bukur. I shumë dhe neves nga bje në një sajnë. Ja, ne kemi hirë në. E, të e është përënësi. Të me thonë që dhe këta ta kralë që po shqirë të tjerë këtë janë mo... Profilat. Janë mo lëmëtimet. Gjatë asë majtë. Që e fa dhe ka pak në gjyra ma që ta është qëtër. Edhe erdo në fundë kër i do vëllet. Ta shkëm më në kanë dhe me favorate këto. Për vitrinë është të nëjësa. Ta shkëm më në kanë vazhëm. E më përfëndimi në. Pas ka të ato. Sa kanë me drejtë të. Të shqirë të nuk kanë gëzumë. Të gëzumë me kalë zjarëmë se të imi mitë. Dhe këto kanë përfëndu shpime dhe fundet. Dhe së kanë vazhdo më në. Kaka si të krije. Ajo i vajës ke ka shumë të lëmë, mos, ate e janë kun trup të rrërë një vajë. Ate kanë hyrë në për një dëmonë. Po, po. Ate hekunitë i letë. Hekunitë? Po, ato e kanë përci. Po. E, nalëm më stëndarë me të telekori që këto. Kije dhe tjerë me siguria nëjësë. Vetëm, vetëm, ka një e këna po. Vetëm ka një dhe kërë që këmë pasë. Të është dhe u bërë mirë. Puna, pa. Pa të manë të është më përë me këtë punë më dhejnë, ma është të ma shpeqilët kjo. U, ma shqia, ma shpejt, ma gjemë pak, ma mund pak ma komët. Pa. Që të këj mija kanë që i përë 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 përë. Të me thonë, sot jemi me 30, apo se këna përmendatë? Po, sot me 30, jetë u. Po, djetëtor, para... 23. Po, para festimin e ndrimin e motëve, nëjësë se do të po. Ma, me siguri, me minirin, një vjetës këna më përmendatë. Një vjetës këna, po. Sukseset e minirin, apo minira. Dhe të dëshiroj prej këto suksese, mësë pori ta këtë shnetën e po, fandet, fandet, fandet. Të me thonë që do t'jene në minja të tashme që do t'kem kërkesa që t'i vizitoj. Të vizitoj e t'i prezentoj këra publiku, gjonë. Po, në qoftë, në qoftë Kosovë, në qoftë Shqipëri do t'i shkruj. Që kje shëje e këthinjë, të në shi gjejtën e shëtë? Aja pa rrugës, shëje e këthinjë. Ta e një këtë publik, të e dim ka me shku nga. Mirë po nga dhe vazhdojmë këtë koridorin, ta është të krahu të majtë. Pa, mos pa, e në qështë të doka kema fantazike. Qashtë të shuë qërë ka pa për pjetë? Doka pa me qërë. Kje ka kondë matë, ka këtë ka që kemë më dhjamë, që mirë. U fëndosa. U fëndosa.
publiku në përshëndes, në për cilët e do t'ja punimet mja. Përmes këtyne, dhe me thonë matët, rënje, përshitë se një rëmje butë ndështë dhe nuk asë 10 shkollë. Po, po. Po, shtrirja shijet kështu, po të shtrirjen, zakonisht e këtyne, shkon me shtrirjen generale të formacione shkan bërë që në Kosovë, që i pështatët drejtimit veri përendim, ju glinje. Ka nevoj, për shemë, studentat e gjeologisë, gjeologët e ri, me marë, me imësu, me imësu, shkohën të rënë, me prejkë materialet gjeologike, shkanë vetë, me dorë, me i pyjë, me i po me lupë, përbomjen e kristalëve tyne, dalje, me bonë, shtrirjen e tyne, me matë, rënjen e tyne të rënë, me kriju përvoja dhe me thonë tyne jetësore, se ato pasaj... Mos dje se më të vetje e banë, si me thonë shpirtrisht këtë profesionit tanë. Me zemë, si të më thonë. Me thonë, me zemë edhe e dënë, se më si. Ishtu e ishtu si profesion dhe i dënë, si me thonë, pëshefësi të tokës, në tokës e kemi. Si ishtë me tatë, pa pasurinë të Kosovë, pa. Dhe shumë fandetë, për e kini frimzonë për mosës, për të thonë, pasionus të gjeologjisë, pasionus të krimëve, të mund të të këndë rastë. Po, live në tokat e Kosovës. Live në tokat e Kosovës. Ma në qizimin ku mujtë a me GoPro, po këndë më se këmë përdoj, për përdojit telefonin një ato të mos kjo. A dhe mos që të mangala? Dhe kjo që shiet pak në sekundë. Pra, po është një dhe më hullim të ukse. Po, dhe kjo të shumë i këtë falë. Që shiet pak ma frimë, dhe këtë të minë, të rështë të rështë nga, po shiet nga. Po, që shiet pra një shtresime, po. Shtresime ndryshme, pra e damarve të kalcitit edhe të magnezitit, ma e mollë. Po, kjo do ka ma frimë, dhe se talë me dhejtëm, që ashtë to. Shtresime që shë ashtë to. I këmës pak ma promaste, që shtresime, ashtë do ka kja frë ma ka, e bane me dritë pak. Sopra. I kem të poshtë, dhe këto. Vartëm e kemi të një profil koshku, po që tam që janë marrë për shumë, po. Që janë marrë për krejtë, po në qëllim të ullumtimin gjeologjik. Po, ke po më shtëpon për qenë shumë, po, më qëka, më në të më kontinë. Qëka më në më kontinë, që ke shumë, që ke fa... To janë vijet, që përshjen të këtët kuqët, të janë prej mineraleve ujë, gradualisht i ka bo. Kryesisht, në gjyren që je kuqe ose kaft, është pranje hekurit, ose mund me kone dhe një pranje vogle mangonit. Po mangoni zakonisht, kur është kështo, e je një gjyre ma vjollë se ma të kuqe rëmë. A në qedrinë në pak do kështë shumë frimë dozore ka të kafatë. Pranje e mineraleve, oksideve të hekurit. Oksideve të hekurit, pa. Ti t'i bëjë dhe fatak, ti bëjë dhe fatak. E bukur. Po, shumë e bukur. Që e dritë një këpam? Që për me qitë me nëj kështu, me nëj foset të kompjuterit, atë i shka është gjo e bukur. Pa të i fërë e fërëme. Pa të i shumë, a i këpa. Ma që t'ka pak shumë i e këta. E gjithë. Këto me sigurjeta punëtor të kanë qenë dvezjet, se... A, aki... A se që shikon tonë atë në gjugja. Pa gjugja, dojtë. A i shikon minatorë të morë gjugja. Gjugja, që kanë që po kefe. Gjugja. E gjatë në rada ujtëm.
Erano tre funghi, però erano tre funghi il corridore, con il corridore per dire che tra questo momento non spiamo, ma noi mi vas due, mi sicuri che la pesa di 100 metri con vas due non spiamo, per me po'. Ah, ecco. Siamo, non si cambia. Ha mandato un buon